AMC, kompania e cila solli për herë të parë komunikimin e lëvizshëm në Shqipëri, ndron identitet duke u kthyer në Telekom Albania, kompania lider e telekomunikacionit, i bashkohet gigantit Deutsche Telekom për të ofruar ashtu si në 27 vendet europiane shërbime inovative me tarifa të ulta, si edhe teknologjin 4G. Çaste që na lidhin është slogani i ri i kompanisë, sepse për Dimitris Blasios, drejtorin ekzekutiv të Telekom Albania, telekomunikimi do të thotë mbi të gjitha ndarje eksperiencash. From today we're turning Magenta. Sot kthejm faqe. AMC kthehet në Telekom Albania për t'i ofruar kësaj kompanie gigante një të ardhmë të shkëlqyer. Vetëm fakti që Deutsche Telekom na beson markën tregon besimin dhe angazhimin ton për të qëndruar gjatë në Shqipëri. Në 19 vite ne kemi investuar këtu 600 milion euro. Kryeministri Edi Rama e çmoi AMC ndallën dyshën e parë në rrugtimin e progresit teknologjik të Shqipërisë dhe u shpreh i inkurajuar për praninë e Deutsche Telekom në vendin ton. Dua të besoj që ardhja e këtij operatori të madh europian është në të njëjtën kohë dhe një shenjë kuptim plot e një tregu që është rrugën e stabilizimit për nga rregullueshmëria dhe besueshmëria. Deutsche Telekom është një kompani lider në botë me 151 milion abonent dhe vetëm në 2014 të ardhurat e saj financiare arritën në 62.7 miliard euro.